Grenellin, unë mendoj që fal punës e këti ambasadori ndaj cilit ka patur përçmim në hapsirën shqiptare, u arrit një lloj marrëveshje midis Serbisë dhe Kosovës, e cila prap në viset tona ende nuk quhet marrëveshje, e cila mori një farë karakteri ndërkombëtar, mu për shkak të talentit të ambasadorit Grenell, u vesh me tema të cilat ngjanin se s'kishin lidhje me Kosovën, me temën e 5G, se cila e largonte Serbinë nga Kina, me temën e diversifikimit burime energjetike që largonte ose ftohte Serbinë me Rusinë, me zhvendosjen ambasadës në Jeruzalem, e cila e ftohte Serbinë me botën arabe, me cilën kishte shitur armë etj etj. Një marrëveshje e cila e faktorizoi Kosovën, e cila ishte në një situatë shumë dobët në pikpamje të subjektivitet ndërkombëtar. Dhe fal edhe një momenti tjetër që ka frymëzim shqiptar, nominimit që i vjen nga Suedia presidentit Trump për çmimin Nobel, ku ka është një miku im shqiptar që është ndihmë si një deputet i suedez që ka bërë këtë nominim. Çështja e marrëveshjes Kosovë-Serbi papritmas mori dritë ndërkombëtare, papritmas mori dritë të vlefshme elektoralisht në këto zgjedhje. Aq e vërtet është kjo sa Trump ka 10 takime, së paktën nga ato takime që janë bërë publike, në cilën e përmend si një lloj arritje të madhe të tij, uljen e dy palëve në tryezë pas shumë vitesh ku Bashkimi Evropian kishte dështuar, apo ku paraardhësi apo rivali i tij Biden kishte merit në çlirimin e Kosovës, por ama nuk ishte mundur që ta përmbyllte me një marrëveshje këtë një çështje kaq të rëndësishme siç është çështja Kosovë-Serbi. Dhe papritmas, duke u ndërkombëtarizuar, duke u elektoralizuar, duke shndruar në temë të fushatës brendshme midis Trumpit dhe Bidenit, çështja e Kosovë-Serbis dhe si pikë shtesë nominimi i Trumpit për Nobel për lidhje me këtë marrëveshje, po shndrohet në një lloj zotimi elektoral të Trumpit, i cili mundet ka gjasa që të kërkojë që nëse rizgjidhet ta përmbyllë me një raund të dytë të përfundimtar dialogun Kosovë-Serbi. Por në një kuptim, si thua, marrja e këtij roli nga ana e Trumpit i jep gjithashtu dhe Bidenit nxitjen që edhe ai që ka një histori personale me Kosovën të përfshihet më fuqishëm në pjesën e parë të mandatit të tij, nëse do fitojë në lidhje me çështën e Kosovës. Pra duket që kjo është çështja që i bën shqiptarët të rëndësishëm. Ambasadori e trajtoi këtë shpërndarjen e shqiptarëve dhe posaçërisht Kosova, domethënë, është më e prekur nga këto. Biden ishte më i kujdesshëm që të kishte fjalë edhe për Shqipërinë, për integrimin europian të saj. Dhe unë mendoj që është diçka paradoksale që nga një administracia e Trumpit, cila pritej të kishte angazhim ndërkombëtar, do të diskutojmë gjërësisht në pjesën e dytë. Kjo është arsye.